Falëndërimi i takon Allahu Xheleshanehu. Allahun e falenderojmë, prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Për shëndetje tona, salavatet tona, selamet tona, janë bi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e ti, bi shokët e ti, dhe mbi mbar besimtarët që ndjekin dhe pasojnë në rrugën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, deri në ditën e fundit. Fjala më e vërtet është fjala Allahut Xheleshanehu. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë ato të shpikurat. Çdo shpikje është bidat. Çdo bidat është humbje dhe çdo humbje çon drejt në zjarr të xhehenemit, Allahu na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Vëllezër besimtar, jemi në muajt e verës, muajt e gëzimit, ahengjeve, dasmave, ku bëhemi bashkë vëllezër farefis, miq e dashamir, dhe festojmë festat tona, festojmë synetit, festojmë fejesat, festojmë martesat, e të tjerë, e të tjerë. Ajo që i bën edhe më madhështore këto tubime, natyrisht është edhe pjesëmarrja e diasporës, të cilët marrin rrugë të gjata dhe vinë e i kryjnë pushimet e tyre në mesin e neve, pra mes nesh. Këto gëzime e manifestime, ndonjëherë, është fatkesi që për shkak të disa traditave, për shkak të disa zakoneve, jo të mira, të përdorimit të armëve, po zbehen shumë e më shumë, apo edhe po shëndrohen edhe në tragedi. Prandaj në hytmen e kësaj gjymaje, që e kemi rekomandim nga Kryesia Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, nisur nga misioni që kemi për edhe në shenjë bashkëpunimi me institucionet tona shëtërore, do të flasim për këtë çështje e cila ka rëndësi të madhe për sigurinë tonë, të familjeve tona dhe të shoqërisë tonë në përgjithësi. Xhamatlitë të nderuar, është traditë fetare që fejesat e martesat të bëhen publikisht. Sikur që është traditë të organizohen edhe manifestime veç mas për martesën, por duke mos të i kalu kufit dhe limitet si në shprehjen e gëzimit edhe si në shprehjen e shpenzimeve të shumta që po i bëjnë. Kjo për shkak të rëndësisë së madhe të martesës. Allahu i madhëruar duke na folur për këtë rëndësi thotë: "Dhe një prej shenjave të tij për ata Allahut është që prej jush krijoi një për ju bashortë tuaja, që të qetësoheni pranë tyre. Duke vënë ndërmjet jush dashuri dhe mëshirë. Me të vërtet në të ka shenja për njerëzit që mendojnë thotë Allahu Xheleshan." Një nga fenomenet negative të përhapura në dasma dhe ahengjet tona është edhe gjujtja me armë në shenjë gëzimi, duke mos qenë të vetëdijshëm për pasojat që ky veprim mund të ketë, qoftë duke i frikësuar të tjerët, apo qoftë edhe duke i dëmtuar siç po ndodh në ditët e sotit. Përdorimi i armëve në fakt është një fenomen që po merr për masa gjithnjë më të mëdha edhe jashtë dasmave të nderuar mbesë dhe jashtë ahengjeve. Shumë vrasje po bojnë, shumë grabitje po bojnë, shumë krime tjera po ndodhin në shoqërinë tonë, ndodhin për shkak të armëve të paligjshme. Kjo pra cënon sigurinë tonë në nivel individual e shoqëror dhe si e këtill ndeshet me fenë dhe mësimet e saj, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Nuk i lejohet një muslimani ta friksojë muslimanin tjetër." Pra e ka të ndalume muslimoni me friksu muslimonin tjetër, se jo me dëmtu. Pashtu, ka ndaluar që ti drejtohet arma vllaut të vet, apo vllaut musliman, qoftë edhe duke bo shaka, qoftë edhe duke bo hajgare. Shpesher në, ja drejtojmë armën njëni tjetërit, duke me ndu me friksu, duke me ndu me bo hajgare. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë: "Letë mos ja drejtoj do kush vllau të vet armën, sepse ai nuk e di mbase djalli bën që armat i lëviz në dorë e kështu të bije në një grop të ferrit." Pra mos ja drejtoni armën njëri tjetrit as për shaka, për shkak të pasojave që mund të ketë, respektivisht për shkak të vrasjes që mund të ndodhë. Ndalesa e përmendur në këtë hadith është për të ruajtur sigurinë tonë shoqërore, për të ruajtur njëri tjetrin. Pra për ta ruajtur jetën tonë, më të shenjtën tonë. Po ashtu e shohim në këtë hadith se bëhet me dije se është shumë gjyna
nëse ja drejtosh armën t'i vllaut tënd, qofta jo edhe e zbrazët, qofta jo edhe për shaka, qofta jo edhe duke u mahnitur. Prandaj, dënimi për këto, po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është grop prej gropave të xhehenemit. Kjo edhe nëse ndodh pa qëllimshëm, nëse ndodh pa qëllimshëm, po sikur më ndodh qëllimshëm, çfarë dënimi do të kenë ata? Allahu xhaleshanu thot, kush do të çvret një besimtar me qëllim, ndëshkimi i tij është xhehenemi, në të cilën do të qëndrojë përgjithmonë. Allahu është zemruar me atë, e ka mallkuar dhe i ka përgatitur një dënim të madh, ka thonë i madhi Allah xhaleshanu. Këto veprime bien ndesh me mësimet islame, të cilat raportet ndërmjet nesh i ndërtojnë mbi bazën e drejtësisë, vlerësimit, respektit. Jo ndryshe. Allahu xhaleshanu thot: Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Çdo të thot, në të vërtetë Allahu urdhëron drejtësinë, mirësinë dhe ndihmën për të afërmit, si dhe ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën, ai ju këshillon në mënyrë që ju t'ia vini veshin, thot Allahu xhaleshanu. Besimtar të nderuar, si pjesë e kësaj shoqërie që jemi, qoftë si individ, qoftë si institucione, e kemi për detyrë që të reagojmë ndaj fenomeneve negative, çfarë do qofshin ato. Ky është një detyrim i përbashkët që ja kemi bërë njëri tjetrit. Ne duke ruajtur sigurinë, në fakt sigurojmë kushtet për një zhvillim më të mirë shoqërore ekonomik. Nisur nga këtu, por edhe në shenjë bashkëpunimi me institucionet e organizata tjera, ne i përgjigjemi i thirrjes për bashkëpunim dhe për cjellim tek secili prej jush mesazhin e drejtë dhe me vend që të festojmë me zemër dhe jo me armë. Kërkojmë nga të gjithë ju të pranishëm në këtë ditë madhe të xhumos që të krijojnë ambient sigur gjatë festave tona familjare, mos të përdorim armë sepse mund të bëhemi shkak për dëmtime materiale apo mos dhënë Zoti edhe mbytyjen e dikujt. Janë duke ndodhë shumë tragedi në për familje të ndryshme, shumë tragedi në për dasma që po shkatërohen, dasma që po shkatërohen hahengjet, pikërisht në përdorimin e armëve, pikërisht duke gjujtur ava apo duke gjujtur pa qëllim dikuj. Andaj e vlezër të ndërum edhe njëherë, bëjmë thirrje që të kemi kujdes, se si po gëzohemi, edhe gëzimi është, si thojnë, me normë, është gëzim me kufi, e limitum është, nuk është gëzimi i shfrenuar siç po bëjmë na, sepse i kemi hek të gjitha limitet në shoqërisë tonë, ja kemi hek limitin e idhnimit, limitin e gëzimit, limitin e organizimit të ndonjë gjëje. Prandaj është shumë e rëndësishme ta konsultojmë Islamin dhe të veprojmë si musliman apo edhe të largohena prej Islamit dhe të veprojmë çish dush, çish ka thënë pejgamberi alayhis salam, nëse nuk ke turp, vepro çka të doni. Andaj, lusim Zotin Gjeleshanu të kemi vedijet plot, të jemi kontribus në qëtësi, në sigurin, në shoqërisë tonë, të jemi kontribus në nivelin e ngritjes së vedijes tonë. Andaj, lusim Zotin Gjeleshanu që Allahut në falë për neglijensën tonë, Allahut në falë për vepra tona, Allahut indimovë besimtarve këtë dhe që janë, Allahut i shërofë së mundi tonë, Allahu i begatov dhe i pasurof të varfërit tanë dhe Allahu i mëshirof të vdekurit tanë. E kullu kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wa ahiru davana, wa nilhamdulillahi, rabbil alamin.